zonja dhe zëdrin të spakut, zgjohuni dhe dilin në mbrojtje Shqipërisë, nëse Shqipëria sot është turpruar. Jo unë, po gjithë Shqipëria, me zipret të asho për para spakut, Ilir Medës. Shkruar nga Blendi Kajsiu. Arrestimi Medës, pak ditë më parë, erdhi pas arrestimit të një tjetër lideri opozitar, Sali Berishës. Kryetari Partisë Demokratike u pardit për korrupsion nga struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar më 16 tetor. Arrestimet u kanë dhënë një goditje të rëndë dy partive kryesore të opozitës, nga të cilat vështirë se mund të shpresojnë ta marrin veten përpara zgjedhjeve të përgjithshme, të cilat do të mbahen vetëm pas 6 muajsh, në maj. Shumica e votuesve janë të pakënaqur me korrupsionin dhe autoritarizmin e qeverisë aktuale. I vetmi faktor që e pengon këtë mazhorancë të votojë në një qeverisë alternative është një opozitë e drejtuar nga Berisha dhe Meta, e cila është akoma më e papëlqyeshme nga votuesit se Partia Socialiste dhe Rama. Prandaj, ndërkohë që arrestimet e Berishës dhe Metës mund të sjellin disa avantazhe afatshkurtra për Ramën për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme, mungesa e tyre nga gara politike mund të jetë e dëmshme për strategjinë e tij afatgjatë të legjitimimit si e keqja më e vogël. Veçanërisht nëse një mungesë e tillë hap hapësirë politike për aktorë të rinj të aftë për të kanalizuar pakënaqësinë e thellë që ekziston me qeverinë. Në rrethana të tilla, Rama nuk mund të përdorte më dorëlecin Berisha Meta për të qëndruar në pushtet, siç ka bërë vazhdimisht në të shkuarën. Në fakt, ai do të bëhej përfaqësuesi i fundit të një klase të vjetër politike që kapi demokracinë shqiptare përmes korrupsionit, krimit dhe autoritarizmit. Të plot mund të lexoni te gazeta Dita.